Kozmetik Naturale sot na pret Anisa Shena. Ajo është terapiste. Anisa, eja këtu të lutem pranë meje në mënyrë të tillë që të mos i kthesh edhe kurrizin kameras. Mirë se vjen edhe një herë kështu zyrtarisht në momentin tënd. E kemi modelen gati sot dhe do të flasim për masazhin lifting, një masazh i rëndësishëm, një masazh i cili kohët e fundit duket se është shumë i kërkuar nga të gjithë, por cilat janë efektet e këtij masazhi dhe pse zgjidhet kaq shumë, do të na thotë Anisa. Atëherë, sekreti për të patur një lëkurë, përveç për ditëshmërisë tonë që përdorim kremra apo gjëra të ndryshme, është sekreti dhe i masazhit të lifting. Çfarë kuptojmë me masazh lifting? Dhe çfarë ka ndryshe, le të themi, nga teknikat e tjera të masazheve? Pjesa e lifting ka pjesën e pjesëve limfatike të fytyrës, ku ngrihet edhe për pjesën e mollzave, që ne femrat i duam shumë, për pjesën e relaksimit të rrudhave, sa më relaks, sa më hidratim. Prandaj përdoret më së shumti masazh. Çfarë na nevojitet për të bërë një masazh? Marr vetëm vaj, sepse modelen e kemi me fytyrën e pastër, që kështu mirë, shumë mirë. Ta aplikojmë, të fillojmë dhe gjithashtu të marrim sa më shumë informacion. Besoj që kushtet e higjienës janë sigurisht kujdesemi që të jenë patjetër maksimale. Ky është një peshqir, një përdorim, që unë zakonisht e përdor në të gjithë klientët, që tjetë sa më atëherë do të aplikohet edhe në zonën e qafës? Atëherë, masazh lifting gjithmonë fillohet nga pjesa e dekoltes, gjithmonë nuk duhet ta harrojmë, dhe pjesën e qafës, që janë pjesa e rrudhave dhe pjesët limfatike, pjesa më kryesore. Pra është një pjesë që kërkon trajtim. Patjetër. Atëherë, unë të filloj me pjesën e masazhit. Sa zgjat një masazh lifting? Apo është në varësi të nevojës që mund të ketë? Në varësi të nevojave, zakonisht 45 minuta deri në një orë. Unë këtë gjë... Duhet ishte diçka më pak, jo? Mund të tjetë edhe për fytyrën, pra mund të aplikohet një masazh një orë? Po, patjetër. Kërkon përqendrim, kërkon energji nga ana juaj? Kërkon shumë energji, kërkon dhe përqendrim dhe qetësinë e klientit. Që klienti të marrë sa më shumë nga energjitë tona. Cilat janë ata persona që e kuptojnë më shumë, ja dinë më shumë vlerën, vinë më së shumti femrat? Femrat, mund të them mes o mosh, diku te 35 vjeç dhe lart, që rekomandohet edhe më së shumti, mbi moshën 35 vjeç. Pse mbi moshën 35? Atëherë kur fillojnë edhe problematikat me lëkurën? Po, kanë më shumë problematika për fytyrën. Janë dhe rrudhat ato që shtohen. Ato që shfaqen. Për këtë lloj problematike e kisha fjalën. Atëherë, pjesa këtu është pjesa limfatike, kur neve hapim pjesën limfatike për të filluar me fytyrën. Vaji do jetë gjithmonë me këto esenciale dhe për fytyrën. Ndjehet aroma, nuk është e kuptueshme pra që është një vaj esencial, sepse u përhap me një herë aroma. Filloj me pjesën e qafës, të cilët janë pjesa e rrudhave, ku qafa gjithmonë edhe harohet, kur bëjmë injeksione apo trajtime të tjera, zakonisht qafën e lënë më pas dore. Tu kemi pjesën e double chinit, kur punohet më së shumti për të hequr këtë pjesën që femrat e kanë pak problem. Po ka edhe nga ata që mendojnë se masazhi lifting jo detyrimisht sjell ato rezultatet që të gjithë ka nevojë, si të thuash evitimin e rrudhave, apo një tërheqje të fytyrës, një hollim të pjesës të nofullës apo të qafës. A ka një përgjigje nga ti si profesioniste? Në qoftë se këto përdoren rregullisht, pra të aplikohen në një kohë më të gjatë. Në një kohë më të gjatë dhe i rekomanduar. Një masazh lifting është një herë në 20 ditë ose një herë në muaj. Duke bërë diku të 10-12 seanca, ndihet edhe rezultati. Rezultatet zakonisht ndihen edhe që seancën e parë. Po? Relaksimi i fytyrës, se normalisht po relaksohen dhe rrudhat, është hidratimi që merr fytyra. Po? Këtu jemi duke punuar pjesën nazonabiale të fytyrës, pjesën ose rrudhat e mimikës. Personat që qeshin shumë, kanë shumë rrudha në pjesën e mimikës. Sa 12 thatë ju seanca mund të fillon edhe ndihet ndryshimi?
Po. Apo kjo është edhe në varësi mbasi të tipologjisë edhe të nevojës që mund të ketë edhe... Varet edhe në tipologji, po varet edhe se sa kujdeset klienti, se sa e ka rutinën. Kjo është një pjesë masazhi për pjesën e muskujve të mollzave, ku zakonisht femrat mund ta përdorin dhe vetë në shtëpi. Mundet ta aplikoj? Mundet ta aplikoj. Cilat do të ishin ato 2-3 këshilla që ti do t'i ndaje dhe do t'ua bëje me dije sot për ta aplikuar edhe ato? Çfarë duhet të kenë? Një vaj, çfarë vaj mund të zgjedhin, sepse nuk kanë mundësi për të pasur një profesional siç keni ju. Dhe më pas edhe për t'i treguar, për t'i demonstruar se cila është mënyra që duhet ta aplikojnë. Mund të përdorin vaj, mund të përdorin krem hidratant, kur bëjnë rutinën e darkës, që vendosin serumet ose krem. Po, mund të shërbej dhe kremi. 2-3 minuta në darkë është shumë mirë për pjesën e fytyrës. Si është teknika që duhet të ndjekin? Pra si duhet t'i bëjnë lëvizjet në momentin që janë duke lyer fytyrën me vaj apo me krem duke bërë rutinën e tyre? Një nga teknikat është nga pjesa e nofullës duke drejtuar afër veshit. Një nga teknikat. Po? Dhe për sa minuta duhet ta bëjë një tërheqje të tillë? 2-3 minuta komplet fytyrën. Aq mundet... Komplet fytyrën, mendova se vetëm një rënan, jo? Jo, komplet fytyrën. Sepse këto gjëra duhet bërë te profesionisti. E qartë, po megjithatë, aq mundësi sa mund të kenë në shtëpi, padyshim që teksa bëjnë rutinën e darkës, edhe mundet të aplikojnë diçka. Njëra teknikë ishte që ju thatë tërheqja. Një tjetër teknikë cila mund të jetë? Pjesa e mollzave duke ngritur për pjesën përsipër dhe shtrirjen për në fund. Që kjo kap dhe zonën e relaksimit të syve. Cila është zona më e ndjeshme e fytyrës edhe që kërkon më shumë trajtim? Zona më e ndjeshme është zona rreth qafës. Është edhe masazhi manual në këtë rast, masazhi lifting është ndryshe nga aplikimi i masazheve të tjera të fytyrës, pra ka një precizion tjetër me të cilën ju duhet të punoni, një tjetër mënyrë se si ju aplikoni të gjithë teknikën? Atëherë, ndryshe nga vajrat, për shembull, kur përdorin vajra esencial që mund të shpërndahen në disa pika, vaji, kur bëjmë masazhin lifting, nuk ka rëndësi, thjesht duhet të hapur një herë nyjet limfatike. Prandaj quhet liftike. Nyjet limfatike zakonisht janë pjesën e bustit, e fillojmë këtu, janë pjesa e rreth qafës dhe pjesa tek tëmblat, si mund ta themi në. Pra këto 3 zona janë zona të rëndësishme, të cilat ti mendon që duhet dhe këshillojnë që të punohet, a? Po. Punojmë pak edhe rrudhat e ballit, që zakonisht bëhen dhe më shpesh, nga mosha dhe nga Ka shumë aparatura sot që thuhen se zëvendësojnë masazhin lifting, shumë aparatura të cilat e japin efektin e liftingut në portret. A e zëvendëson gjë, energjinë? Atëre, terapia manuale gjithmonë... Që lëshoj në këtë rast puna me duar që ju... Ka ndalë shumë aparatura, ka ndalë shumë injeksione, por duar nuk i zëvendëson dot asnjë lloj aparature dhe asnjë lloj injeksioni. Zakonisht edhe kur bëjnë injeksione, rekomandohet masazhi. Edhe kur bëni... Jo, kur bëhen, unë nuk bëj injeksione. E pra, kur bëhen injeksione... Rekomandohet edhe pjesa e masazhit. Ka fytyrë me një problematik të caktuar të cilin ju nuk rekomandoni për të punuar apo të trajtuar? Masazhi lifting zakonisht rekomandohet gjithmonë. Pak kohë në... Jo, zakonisht rekomandohet gjithmonë masazhi lifting. Nuk ka asnjë lloj problematike apo... Femrat padyshim që janë shumë të interesuara, vinë, besoj që e aplikojnë shumë dhe për të dukur sa më mire, sa më të freskëta, por çfarë ndodh me meshkujt? A e kanë kulturën e bërjes së masazhit lifting në këtë rast? Kohët e fundit... Edhe për mirëmbajtje, jo vetëm për relaks. Po, kohët e fundit zakonisht kanë filluar dhe meshkujt që interesohen shumë për trajtimet lifting, por zakonisht nuk i lë mjekra. Por ka filluar, interesi ka filluar. Mund të aplikohet? Po, mund të aplikohet edhe te meshkujt.
Edhe benefitet besoj që janë njëjtë si... Unë zakonisht ku bëj masazhin lifting, bëj dhe pak stretching për pjesën e qafës, sepse po nuk na relaksua qafa dhe pjesa e kokës, nuk relaksohet komplet fytyra. Që dhe pacientit marrë. Kontraktimin që mund të ketë në këtë rast të klienti? Pa tjetër, se unë kam mbaruar studimet edhe për fizioterapi, dhe pa tjetër që arriti dalloj kontraktimet muskulare. Zakonisht sidomos femrat që punojnë në kompjuter ose ulur gjatë gjithë ditës, kanë shumë kontraktura. Zonën e trapezit e kanë goxha të kontraktuar dhe gjë që kapet edhe kur punohet fytyra. A mundet të rregulloj masazhi lifting apo të ndihmojë më saktë edhe problematikat të tjera të cilat mund të jenë në portretin tonë shkaktuar nga probleme të ndryshme apo nga sëmundje të ndryshme? Zakonisht edhe tregon. Trajton, po. Si që shihni, fytyra e vajzës është skuqur pak, sepse nga masazhimi fillon qarkullimi i gjakut. Dhe normalisht fytyra dhe jep edhe reagimin e parë. Ka filluar të veprojë. Pa. Jeni sërish tek pjesa e stretchingut, apo është një pjesë e teknikës? Pjesë e stretchingut edhe pompazhit të qafës. Pompazhi quhet edhe tërheqja e lehtë e qafës, për t'i dhënë sa më shumë relaks. Kur i këshillon klientët të kthehen prapë, apo në varësi edhe të nevojës që ti kupton se mund të kenë? Në varësi të nevojës dhe zakonisht siç e thamë një herë në 20 ditë ose një muaj është më e mira që të bëjmë. Pra, në varësi të nevojës, a mund të drejtohen edhe më përpara? I sugjeron që mund të vinë edhe më parë? Pa. Ndërkohë jemi duke parë se si... Besoj se ndjetë edhe të fytyra, që është goxha e relaksuar. Ka masazhe gjithashtu që kalon edhe në pjesën e kokës, kur është e nevojshme? Zakonisht në të gjitha, kur bëhet pjesa e masazhit të lifting, kapet edhe koka, sepse liron muskujt shumë të ballit. Dhe këshillohet edhe kjo pjesa për të kapur pjesën e skalpit të kokës. Pjesën e skalpit të kokës. Cilat janë disa prej metodave që mund të ndash në këtë rast edhe me teleshikuesit? Pa. Unë po i ekzaminoj. Thjesht një prekje e lehtë. Një pompim shumë i lehtë në zonën e kokës. Skalpit të kokës ose komplet edhe. Prandaj duhet terapisti. Sepse këto nuk mund të bëhen dot dhe në shtëpi. E pra, pa tjetër që terapisti duhet, megjithatë nëse do të aplikojmë një masazh lifting gjatë momentit që bëjmë rutinën e darkës, unë besoj që ndihmon shumë këdo, dhe sigurisht ndihmon edhe terapistin, pastaj që ta ketë punën edhe më të thjeshtë kur të vinë klientët, por doja të pyesja se cila është, ju thatë që mosha mbi 35 është mosha që më së shumë t'i vjen edhe drejtohet, por kur duhet të nisë në këtë rast masazhi lifting edhe për ta pasur si kujdes ndaj rutinës, ndaj vetes, ndaj kujdesit estetik? Rreth mosha 25 vjeç, duke përdorur shumë edhe medikamente të tjera që janë jo make-upi, grimet, dhe fytyrën e ngarkojnë që kështu pas një pastrimi të fytyrës, pastrimi bazik, këshillohet edhe pak masazh lifting në fund. Dhe pastaj me njëherë tek terapistja. Mirë, Anisa nuk e di nëse ke në fund, sepse jemi në limitet kohës, për të ndarë edhe një këshill si terapiste me të gjithë ata që të ndoqë rreth masazh lifting. Çfarë do të këshillosh? Kujdesuni sa më shumë për fytyrën tuaj. Mirë, shumë mirë. Kujdesuni sa më shumë për fytyrën, edhe një masazh lifting bëni mirë që ta nisni fillimisht teksa bëni rutinën e mbrëmjes. Faleminderit Anisa që ishe me ne. Faleminderit juve. Unë po largohem nga këndi i kozmetikës natyrale për të vijuar edhe për të anoncuar momentin e lajmeve dhe edicionit të orës 12. Do të jeni në shoqërinë e Departamentit të Informacionit, linja do të kalojë për ta. Edhe bashkë do të shihemi sërish në orën 12:15 me pjesën e dytë programit Eja të ne. Shihemi pas pak.